gjëse s'keni para spesh, shko të shumë levit me vetë. Levit me dy një në pak, lakë në poshë, lakë poshë në sërë në shtypë në poshë, dhe lakë mërë të në të shumë poshë shtrosë. Ose kapu për të një vjekti. Qësu, e në shëshu, e dalë. Dhe rëku u ka dak. E këta shkëm e levizë e rësore, majka e pjata. Edhe shko majka e pjata së në kërë. Ose i. Da, majtas, drito, djata, përshka majtas, djata. Shoni, da, majtas, djata. E të është nga da. Vëndosim, duat në këtë pozit, të në zemi, në hapë. Të kushtë të brakon, edhe shko lartë, poshtë, lartë, poshtë. Tash për momentin një duke për edhe squat, një edhe kardi. Shkojmë për 5, 4, 3, 2, 5, 1. Edhe tash arë për këmbër, edhe shkojmë e këmbër e djatë, fillon, papë në djatë. Afro, këmbër marë. Dhe shkojmë, dhe hapëm koma, dhe shkojmë një, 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 një. Që të shkelmo në brapa, një, dy. Shkelmo në brapa, një, dy. Një, dy. Një, dy. Shkelmo. Gjua të poshtë. Edhe një, dy. Edhe pusho.
të dashur, ne tash jemi afru edhe fundit të emisionit. Nita, si ndjehesh? Mirë ndjehem, sigurisht pak e lodhje, në zonë në frymë, po këto ushtrime më përgjenë shumë me këto topat. Jenë ushtrime argëtuese. Po edhe si do mos kurime me shumë vajzat që është përmë një të ti, janë super ushtrime, por tash da kemi një ushtrim më të për fund, po, për mbyllje me këtë ushtrimi relaksosh, është një lloj zgjatje, sikur se e bëjmë urën, një dëshiron një javë të mbarë, të bekuar, lot bereqe. Ta të përshëndetim apo në fund? U thonë përshëndetim dhe të relaksohem. Mirë, deri në episodin e radhës, miru pashë.